Mirëmbrëma publik i dashur dhe mirë se ata sonë ngëndonin në emisionin e përjavshëm Kosovë Show. Faleminderit atyre që e shikojnë këtë emision, që janë me miliona këtë botën shqiptare, aty ku ka shqiptarë shikohet këtë emision. Faleminderit për zemrës partnerëve tonë që mbajnë këtë emision, që janë gigant këtë republikën tonë simpatike. Cima Construction është kompania më e madhe në Kosovë që ndërton një Kosovë tre me pas vend, e ndërton Cima. Pra ju që s'keni banesë ose doni me pas lokal, me pas një biznes ose garazh ose çdo gjë që ka të bëjë me jetën, Cima Construction ta ndreq jetën me një banesë në cilin qytet dush, në Prishtinë, Fush Kosovë, Frejzaj, Lipjan, në Prishtinë 3, në Dvjetrën, pra ku doni, Cima Construction ju ban zgjidhje. Pijen tonë zyrtare tash e shumë vite Golden Eagle që prodhohet në Suarekën tonë të dashur, është pija shqiptare me shitur në botë, Golden Eagle, nga çdo shitje e ndon nga një fond caktum për njerëz që kanë nevojë në krejt trojet shqiptare. Përveç Golden Eagle që shohim në shumë vende të botës, mandej kemi edhe pijen 100% pa sheqer, që është Relax Natural, pra prodhim i kompanisë së madhe Frutex. Gjigandi ynë i pijeve në Kosovë mban emrin Golden Eagle, atë din krejt shqiptarët, kudo që jetojnë që për muni taman shqip duhet me pas në tavolinë ose në shtëpi një Golden Eagle, një energji. Tash e kemi edhe Golden Eagle Kids për fëmijë, pra për ata adoleshent, jo fëmijë kështu, mos e merrni ju me dhon tash me cucull, po fëmijë kështu një 12-13 vjet e që quhen tinejër, këtë gjuhën moderne. Shkojna pak në Voshtri, atje është Arjani kompani, brendi i pjesës veriore të Kosovës, pra Voshtri dhe Mitrovica, tash e kemi në Prishtinë me një lagje super luksoze, Prishtinë 3. Ju që doli me pa këtë vjetrën prej tres, Arjani kompani ja u hi këtë marak, edhe këtë nevoja o plëtson, pra është gjigant, sepse mbi 500 punëtorë marrin rrogë në këtë kompani dhe normalisht paguhen shumë taksa, bëhet shumë punë e madhe me Arjani kompani. E ju që dëni me e nëzhe halo shpirtin, në këtë dimen që gati po shkojmë në pranverë, Italtemin e kemi në Prizren dhe në Suharek me një brend të njohur italian Ferroli që në nëzhe shpirtin e verës normalisht na freskon. Në çdo shtëpi, në çdo biznes, në çdo vend banim ku jetojnë njerëzit, e dojmë uni mirë, të freskum ose të ngrohtë me Ferroli Ital Term e kanë aq një punë shumë të madhe. Ju që doni me dekoru shtëpi edhe me ndryshu, atëherë kemi Elektrolulin e Ferizaj, kompania më e madhe e ndryshimit, e Lustera vllosh, që po them kështu. Nis në Prishtinë Ferizaj, nëmën e djathë të keni Elektrolulin me qindra zgjedhje klasike, moderne e gjithë shka tjetër. Me hek loqin për ju borit, shpijave, apo të bizneseve, apo të rrugës, e kem shala SHPK në rrugën i Stoklin, kompania më modhe në Kosovë që ka loje të shumëta të kubzave, garantëm për cilësin se djali ose kompania për prodhon në Kosovë dhe për dërgon e mbarë Evropën, në Evropë nuk qohet në i malë që nuk është cilësuar, pa i plëcu standartet, pra pa pasat certifikatën ISO, nuk mund është me shku. Shala SHPK e plëcon këtë kusht pa asë një problem. Une i falendroj krejt partner tonë që janë me ne dhe do t'jenë me ne vazhdimisht. Ju që të një mundok bukur ose mas bukur tash këtë kodë pranverës, me tretmonet lekurës e keni Diamonds Clinic të British School në Hymit Prishtines, ose Ndalje, ose Ofer Kush Kosovës, që mundë një mundok për një me bukur, se lekura kishtë nevoj për trajtim. Lekura jeme është e fshatit, po ka njës marë në vetit të shku të trajtu. Lasë heri Kandela po e bënë punën e vetë, kështu që ju mos hezitoni se me 5 onca je si kur nga gota, akull. Teknologi avansuar, sta profesional, do ku një bukur se nuk u marë mo. Falenderit krej partnerve tonë që janë me ne e do tjerë me ne. Sonte, e kam njës këtë emision me një ekip fantastike. E kam këtu ekipen e serialit ditë me parë, ose ja me parë, ose mujë me parë, filloj një serial i quajtur Ana, që transmitohet në televizionin të 7 të djela. Besoj e keni pa, tash po fillon sezona e dytë e këti seriali, ka pas jashtëzakonisht shikime, videot janë kanë ekstrem viral në për rrjete sociale, qysh ka nisë, pse o bo kjo serial, pse po vazhdojmë kjo serial, kena me folë sonte me krejt aktorët, ose me shumisin për aktorëve që kanë marë pjesë në këtë serial. E nisi me dojen të amë, Avni Hoti, mirë së jërë dhe në këtë emision. Mirë së gjithë amë një përshë. Falim dhe jeshëmë. E kemë Trimin, Trim, mirë së në ke ardhë në këtë emision. E kemë Labin, Lab, mirë së ke ardhë. E kemë Eqremin, kolegon tim të
shumë viteve. Ec mirë se ke ardhur këtë emision. E kemi Elvanën që sonte është për herë të parë në këtë emision. Elvanë, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. E kemi Albanin, Alban Zoka, përndryshe Alboni e ka shkruajt 10 seri të këtij seriali të parat dhe e ka bën regjinë të këtij seriali. Alban Zoka, mirë se na erdhe. Faleminderit, shumë mirë se erdhe. E kemi Erzën, mësuesen e serialit. Erza, mirë se erdhe në emision. Përshëndetje shpejt. Edhe kemi Dorela Deskun. Dorela, mirë se erdhe në emision. Mirë se gjeta. A je mirë? Po. Sigurt? Shumë. Bravo. Jena u qëtu, pijet i keni qelë, kështu që Nino, si në shpithju e dhe knash në sonte se që ako mjeko në me taku, ju të regu publik i dashur, po ju të regu i drejtë, kini me kajt për mu. Avni, qysh e kaluve këtë 10 epizodës në parë me këtë staf? Se të kam ahë, për shtu dhe që dojtë kam. Dhe më thonë, Fanderit. Dojtë është gjithmonë maj masë e nipi edhe... Edhe ndjepë. Si pas regola, po. Doja ndjepë. Po, nipi më ku plak, prapa ju është doja. Po, jëm di mirë dhe... Thamë, sinqereshte, jëm di i nderum që këm pas fatin të punoj me një ekip të tilë, qëfare për shetni edhe ju publik e nderuar. Është knasi kur punëm me një ekip që cilët që në epizodin e dytë, po thamë, jo në të parin, jemi familiarizuar. Dhe se cilë e kemi ditë qka afërsinë me njën e tjetër me personajë që jemi këtu, jam di nderum edhe shumë e relaksum në punë që këmë bo bashkë me... Me këtë ekipën. Alban, fala pak për idejnë që shka njësë më bo seriali, pse... Dhe më thonë, këtu trajtuat një konflikti dy familjeve, është i zhonurit dram, me pak aksion, kështu të përzim. Albanin ashtë të nësipjegon pak ma mirë idejën e fillimit edhe... Këtë të dëgju avnion të folë dhe këtë thoa Albanin në dramë, e kështë koncentru. E dhe që falinderi shumë fëtëm për krejt punët që kemi bo bashkë, jo veç për serial, për edhe punë tjera që kemi po... Sigurisht. ...të kalumen. Ideja ka qenë mes me i e te e gjithmonë, nështë edhe para shumë viteve, me bo një serial, një film, një produkt artistik që prej këtë tema që përthuje që i kemi se cili në familje tona, po jo ashtë theksushme sa i ka serialit. Edhe kur e kemi vendos me bo një serial, me disa tema që i kemi diskutu bashkë po në ti në zyren tone, dishka që në ka pëlqy shumë, ka qenë me pas një dronë familjare që në kohët e fundit të Kosovë në përshumë produkte që po bëhen, në u ka dokë që është mangësi për shikusit që nuk e ka një material tjilë. Kështu ka njësë si ide. Fillimisht ka qenë ideja e jote që me bo një serial me një vajzë që ka probleme familjare dhe trajtimi saj të unisë në shembu që i kemi dëgju në për familje të Kosovës, të pakten me kontribu me artin tonë që mi zhdu këto dukuri negative që i kemi, edhe po përse që i kemi mëri, që i kemi atë feedbackun për prej shikuzve që ka qenë shumë i mirë. Mas ne, ideja jote më kanë ngacmu edhe se qysh me kriju fabule, qysh me kriju një ngjarje. Sinopsiset e pora kanë qenë nërshta edhe me ide të tjera, po na jem Kosovë dhe kanë njerë duhet me menu se kush ku me lujtë. Adhe që puna e kasit aktorëve është pak një problem në komunitetin të unë artistik, përshkak që ka pak, njerëzë të thujnë ka shumë, po përmenim temin ka pak. Dhe më thonë, na qëta aktorë që jemi këtu, jemi një numër shumë i malë në krasim e produktet që janë të ubon në Kosovë, edhe nuk mojme shku në me lujtë edhe dikën tjetër, dhe të në konë dikës tjetër. Kështu që si numër, në është ala përshikuzit është interesant në di dikën 500-600 aktorë që veprujnë këtë. Po du me lidhë me ato që edhe ideja ka qenë e kushtëzu me pak edhe në aktorë se kanë këna me posë në kasin e aktorëve. Fillimisht na e kemi njësë me Dorelin, se Dorela shikus besej që e din, po edhe ata që se din është
vajza e shpëtimit, një vajzë shumë e talentume. Ku pëtë dimë ati? Ku pëtë dimë ati? Nuk e kisha ditë nëse se kisha gjiru me to, për ndryshe okay. Ja ka këpu të kry. Ku pëtë dimë ati? Shpëtimi vërzion femen është drejla, edhe është shumë vajzë që ka potencial, si të mos në aktrem, edhe besoj që këna me posë një aktore të mollë, i sholas në Arran Masanina. Nuk u pesoj. Kemi fillu me fabulen se qysh mundet me pas probleme një fmi, nështë akë në Kosovë ka probleme dhe tjera që nuk muna mi pru në serial, po ato që kemi po të arsyshme dhe që kemi mujtë mi realizu i kemi pru, edhe kemi njës me skenarin në hopat e parë, edhe ka qenë dishka që une e ku marë shumë për zemër, edhe im lidhë shumë me nxarjet që i kemi kriju bashkë, edhe i kemi pru në skenar, edhe pjesa tjetër e regjise ka qenë, për mu ka qenë pak sfiduse, se si punë e kom njohë, pa si herë nuk e kom kap një serial me e thonë të bëj, edhe në këtë rast kisha pas që mi falendru, krejt ekipen, si dhe mos aktor që e kanë bo një punë shumë të madhe, pa asni përtes dë vogël, se gjirimit din ka njerë me kaluat, atë pjesin ku na menojmë që kryhen në ora 3 ose në 4, po nuk dhjet apo flosëm për 3 mas ditës. A në 3 mëngjesit, nejstrit. Kisha pas që me përmenë dhe djemë që e kanë bo një punë shumë të mirë, prejër kondit, kushtrës, nejgjit, jonit, albertit, edhe pjesës tjetër të ekipit, që e kanë bo një punë shumë modhe, kanë qenë DOP, kanë qenë kamermona, kanë qenë montazhera, e kolorista e kështu me radhë, është një ekip shumë e madhë që na jemë vishpisa e aktorve, se ekipa tjetër e serialit është... Në gjerem janë, për jatë heja shetin mitë. Kapacitetin e kemi pas, një bërë 10 epizoda, kështu ka njës idea, e kemi kry, kërkesat janë shumë loja prej audiencët që e kanë për cilë, që me vazhdu, na e kemi plan me vazhdu, edhe nëse se këshin lype, kemi pas plan, po kjo na njëve na gëzën shumë që është kërkesë edhe publiku tonë dashur, që e kanë pëlqyë dhe ka mesazha, telefonata jo vishë të one, po sigurisht të te dhe të avniju e të krejtë, të qëremi, të plët që kanë kërku me vazhdu këtë serial. Edhe Nina Mirë që njëzë për pëlqenë, Nina Mirë që jemi bo bashkë prapë me njësë, nështë ta pak e kemi pas një ko, pak si gjatë pauzës, po është e arsyshme se këto punë nuk bën le. Po, ju i një shku dëmë, Sali Bajramën e këshin pas vetë për e Zablonse, në Aknën, kështë në qyush nuk nën, po shku dëmë se shëqë s'ka pas. Edhe ju këni shku dëmë për një producent, se për ndryshe, e kështë i kallë. Sërfajt e producenti, po... Ja, është ku, a unë e menoj që sezonat televizivë është mars, qeshor, ose një mas korrekë dhe 7-or, 10-or, këtu janë standartën dhe për këtë botën. Po du me falenderu për si producent, ma shumë për si shak të njimi mëti, po zbashku kështu, besë që imit mendimit një avjop një këshil edhe njerëzve tjerë që kanë dëshirë me bodi shka, po nuk e kanë një farë guximi, nuk e di pse, ka producent atë mirë në Kosovë, po nështa e kanë problem mjanisë punës. Nëse i qelëm për nëme letrat me mundësin se a kemi pas mundësi me bo qitë standart të serialit, nështë adhe për njëve ka qenë friksu se për na nuk e kemi vetat punë, a dhejza, dela, s'dela. Jemi hi! I kemi dalin fund, kështë që edhe tjerve kështë dënë më mirë me këtë punë, veç që t'ja njësë se... O, mos e njësë keni më ngullë, unë gëmë një kështë dëmë hi në këtë farë punë nëse problemo. Esrem Berisha, për ndryshe kolegi jami, shumë i mirë që e në rritë bashkë, kemi lujtë shumë bashkë, edhe ka lujtë kontra Aksiovi, u konë ideja edhe Albonit, edhe jamja që jecim në ponë një situatë tjetër. Eca ka lujtë në një rol që nëse këna po kurë, eca në këna po në komedi, të shkëllqy, po ju në një rol kështu të koqatë frikë shumë. E se ma po të zërë këtë transformimin prej komedis, ti e aktorë profesionist, normalisht që se ki fështirë, po kur lujtë pak ma gjatë në komedi të animësot, Gjë transformim nuk është i letë, është i vështirë, realisht, por unë e kom dashë të mati këtë transformim. Okej. Realisht, shumë ku kom ndu që me ndërtu një rol krejt tjetër sajnë. Jashtë komedisë. Jashtë asoj komedisë. Bile, rolet negative më kanë pëlqyë shumë. Edhe jam shumë i lumë të që kam këtë rol, edhe për jam të unif shumë i.
jetoni i mirë në rol domethënë. Shkurtimisht ato. Çka po thonë njerëzit? Po mirë kanë prit njerëzit, realisht nuk kanë prit që kanë më prit më negativ, ka edhe për aty që prisin shumë negativ. Po megjithatë prapë se prapë e pëlqejnë, si realisht. Ka raste që më kanë ndodhur me fëmijë, domethënë s'ka i ka hanë mamit me boj foto, s'ka gudu. Pe gjemës? Pe gjemës, si. Ka që ja ka një thëmë e kajtë, kur kanë po. Kur të kanë po? Ka banë i foto, jo, mamë, se ishtë tjero, okay. Edhe aja ishtë pak në gjenë interesantë, ishtë pak e keqë, po me gjithë ato, prapë se prapë, profesorin Verna dheke që nëse arrinë me të rejtë njerëzit, kur lunë rëllë negativë, të ka arritë rolin. Këtë e për të mirë, a ma fështirë komedia, a drama, për shumë? Komedia, gjithmonë ma fështirë. Gjithmonë ma fështirë komedia, po mu pak, themi, mu ka bon këgja shumë komedia, këgja gatë. O, ti shtatë, ti thujnë këta, kulerat. Dhe më thoni. Jo, mërë mirë, të shese që ja paska rritë. Me... Mi tutë fëmin. Jo, këtë, edhe kështë i ka tutë. Mi tutë fëmin, kjo një sukses. Mi trishtu. Përgëzëj. Komi morë, a njës jeftojnë me më dashë, kemi trishtu. Se zonën e dytë, në ashtë edhe këta pak më të ndaj. Komi njës mi tutë dhe pjerë. O sukses e përgëzëj. Po më nej, se di, më pëlqen që ona dramës ma shumë, kam shumë dëshirë këtë role, mirë për më shkanë, mirë për më dukë, së përdi. Bravo. Kemi këtu Elvona, studenta aktrimit, na vjen për Shqipërije. Elvona, mi se na erdhe edhe një herë, kështu për herë dytë. Mirë se ju gjeta të gjithëve. Që për dukë në Kosovë? Te për mirë. Për një me? Nuk e kisha ndru më kur Kosovën. Kosovën, a? Po. Qëka të ka pëlqy? Në përgjithsi, jam surprizu se unë i kam darë gjithmonë shqiptarë të Kosovës, po se kam pritë që janë më të mirë se që kisha menduar. Po flasë në tërsi, jo vetëm në ekipin tonë, ku kemi punu bashkë, se kjo në fakt është projekti parë që unë kam lujt. Dhe i fundit, të janë zi të ashtë i jetën, të i thonë, dhe i fundit, dhe më dhonë që kja të Kosovarë të mirë të ashtë dulem të atjerë. Po në përgjithsi... Po, pa, sigurisht. Që ta, është mos... Po në përgjithsi... Ja, jo, mirë jemi. Po, a kene nevoj për titra? Ja, mirë, mirë. Se po deshë të ndroj gjuhën. Në Shqipëri bani me titra ju, na e mirë, na kuptojnë. Jo, kanë fillu atje mos më kuptu mo, se kur po shkoj po flasit Kosovës edhe kanë fillu pak, a? Shka po thu bre. Sa në gratës anë, Kosovë, anë Tiranë, të shamesin kukës. Po në tërsi, pri fillimit, kur kam ardhë jam dje shumë e mirëpritur në këtë vend, edhe po kaloj të seriali, e kam pas me shumë siklet, kam pas shumë emocion dhe kam pas shumë stres në fillim. Për i faktit se ishte hera e parë, unë jam studente, edhe ishte një ndër ëndrat më të mëdha që kam pas një jetë. Ama, po e nisi para me ty personalisht, që ditën e parë që jemi taku, ma ke dhënë një energji tepër të mirë, ku më ke bë mundje tepër rehat, komode, dhe pastaj ka qenë gjëja më e bukur që me krejt ekipin ka pas një energji absolutisht mahnitse, shumë të mirë, edhe sa do kena punu, dhe më thonë ka shku, kena pas rrasu që kena nejtë 14 orë në gjyrime, ose më shumë më zga bofsha, edhe nuk e kam di absolutisht fare lodhjen, përshka këtë gjithë juve që jeni këtu dhe ata që nuk janë këtu për momentin, që nuk kam që a them, thjesht e kam adhuru si experience, edhe jam shumë e lumtur që e kam nisë me ju. Inshallah shkon mirë këtë jeta, këtë karriera, gjithashtu kemi edhe erëzën, cila ka luajtur rolin e mësuses, studente aktrimit, Irza, mirëse erdhe. Përshëndetje. Që shkallove me ekipen? Super. Unë jam studente aktrimit dhe u konë njona prej eksperiencave të mija të para. Faktikisht, unë jam një kom pas emocione në fillim shumë, po e kena kalu që shë e potencoj edhe profesori Alban, duke u mishnu me njerës të që kena nejtë, me aktort, me stafin, edhe e kena një vetëm pak ma të qoqnushëm, edhe thjesht nuk në kanë kalu edhe që ato emocione që e kena pas. Okej. Okay. Jena një mirë. Fakti po flasë edhe prej jashtë, që që kam po një publik ose... Që që kam prit njerëzit, që ka ju kanë thonë njerëzit në rrugë, në qytet, në fakultet? Të e vequ prej eqës, unë e fëmi nuk i kam tut. Okej, okay, po se roli u konë ndryshe ju ti, konë pak ma... Pak ma pozitiv. Me thonë drejtën nuk e kam prit që kanë me prit që ka që mirë ose ka me reflektu one me një onë të mirë. Thjeshtë, nuk e di, janë shoqnu njerës me mu, si do mos fëmit janë pak ma të ofërt, një person pak ma temperament dhe nuk janë person që i tërheq fëmin. Po nështë ta është që pjesë dhe thjeshtë
shumica e njerëzve që janë është një nonat, mësuset, edhe fëmijat, që janë gëgja... Bravo, do më thonë u prit mirë. Është prit maksimum mirë. Këtë ngjarje zhvillohet rrëth një familjes, mandi familja ka një vajzë, e cila nuk ka nënë, është jetime, ka një njërk, fatkesisht njërk, ka është herë mirë e keqe, mandi e ka një babë në serial, mandi e ka agjen, dhe ta shokon në burë, ka dalë, e pi qendra është vajzë a vogël, që në këtë rrës është Ana që e lunë rolin Drejla. Që shi ka lunë Drejlë me këtë aktorët? Ne këmë kalu shumë mirë. Bravo. E këtë aktorë një më kanë të mirë edhe... Ekipa? Po, edhe ekipa jënë kanë shumë të mirë. Jënë kanë shumë... Mëni arë jënë shëqnu. Bravo. Edhe në kanë shumë doshën edhe... Ke kalu mirë? Shumë mirë. Bravo. E që ka po të thojnë në shkollë ata në zonë qatë shokët, shoqet? A kanë po serialin? Po, e kanë po shumë ica. Edhe thënë që shumë mirë, edhe për shumë bëllë thëtë, nëse ke nevojë për nejë, kanë mune me orë ata. Me orë me lujtë, bravo, e në rrugë njerëzit, apo të fotografohen me ty, apo dojnë të ashtë njerëzit ku pëdëllën, për shumë në qytet, për shumë në qandra trektare. Po, ja kam fillë, dhe të ashtë fillimi për mu, po... Apo një është mirë ti? Po, shumë mirë. Shumë? Shumë. Bravo, e cilin e ki dashë ma shumë ti për ekipës, a krejt? E, në konkret. Gjyshin, a kun e ki dashë? Dijet. Dijet, a? Oke, gjyshin. Perfekt. Po, dijetëm me fjallët e... Dorejtës. Anës, po një thamë Ana, Ana gjyshit. Se edhe në fillimit cejka, ne... Qënë në epizodën e parë, i kemi nuhat njërë i tjetë nësa që edhe jemi... Familiarizu. Familiarizu. Unë vërtit, Ana... Në ka frimzu të gjithve dhe në ka dhonë, që shme thonë, motiv për me lujta të personajë. Unë emocionin e ku marrë në syte e onës. Dhe në syte bashkë partnerve të mi. Do të, aqë u afrum, aqë unë endim njënë tjetërn, afërsin njënë tjetërn. Më besoni, probleme kam me thonë emnat e vërtet që i kanë, po jo thonë vetëm emnat e personajë. Po, sigurisht. Se dhe qysh më të afrë më duke. Po. Dhe e përgëzoj onën, pa thëmë, energjin e ekipit e kemë onën. Dorejle, si a i thejë, Dorejle. Po, onës. Albana ka pos probleme tekst, me kush o kom mas demeli, kush o kom mas problemi, tali dalim edhe të dy aktorë tje që kene këtu. Kush o kom mas, u vanu mas shumë ti, se ka di skenarin mirë, ka pos probleme me lujt, u lujt në gjirim. Kushe ka harru, më ndekë? Problemet të teksushme në tekst nuk ka pas askosh, më shta ka pas problem se qysh kom kërkuene me plasu ose me interpretu pjesën në qatë skit. Ka pas, normal, zdo projekt i ka ato problemet e veta, po diçka që ju kone mirë se sa do që unë kom provu me këthy, se cilin aktor e ka bo... Gjithsesi që e ka bo ma mirë, se sot që e ka bo herën e por 2-3 në shtavë, dirin 10-ën, po e ka bo me një pasion shumë doshën edhe nuk e ka paradgjiku asë njerë idejnë temë, me thonë valla, për lypë shumë. Për kundra zi, edhe në Dublin e Mromë, kër e ka di që për shkën, ardhëm ka thonë, a për dërën edhe njerë me bo ma mirë, këmë thonë e në regullështë. Knasi është me punu me sidomës me një aktor që ka qenë edhe frymëzues për shumë gjenerata, për Avni Hoti që ka shumë projekte, shumë filma, shumë seriale, shfaqje, është një punëtor shumë i madhe, është shembull i çdo personi që dënë me shku ka karriera me qenë aktor. Edhe prej tina kemi mësu shumë gjona, edhe prej kalumës ti, prej përvojës ti që e ka posë, Kanëherë mu ka dukë që jam të e te pru të kërë, po nuk... Te bo në pytin cili ka qenë ma probleme, në po du me thonë cili ka qenë ma i mire, pa dosh me prejkë se cilin, po Avniu ka qenë shumë kërkus me mu, do me thonë përveç pruve që kemi bo, jemi shku në shpe, më ka thirë në telefon, kemi shku mesazha, para setit, gjithë e ka pos 100%, e ka pos kërkesen se qysh ka me bo, qysh ka me bo. I ka shti shumë prej personajit tina, i ka pos disa karakteristika që janë kotë saktume, po mënyra se qështë e ka përmbush së kurin, ka qenë shumë fasionante, sigurisht e bënë përvoja tina, edhe talenti. Une e kisha shembul shumë të mirë Avniu, se kur ishesha këta që ka njëherë përshkak presionit kohur, ju bika jo energjia, i thësha, hej, që ne plakin. I ki pas dy ekstremet. I ki pas dy ekstremet, i ki pas dy
edhe më të vjetër në serial, edhe më të vogël në serial, domthonë këta dy janë kanë më shumë energji. Kjo ka qenë, kjo ka qenë shumë e mirë për ekip se krejt kanë thonë, po avni, okay, hajti ja pionë atë. Sidomos ka pas në për skena kur u zgjat shumë orë i xhirimit. Tjetra u konë normal që u konë edhe me Dorelen se me fëmi me punu dush me pas një trajtim të veçanë se nëse pak nuk është të qartë në kërkesën që ti e banë mënet me kalu nështë edhe probleme personale që është shumë e natyrshme, po edhe kjo problem nuk u konë heq, e problemin madhë mëllën e këmë pasën. Unë e këmë pasë problemin madhë se... aktorëve të pakten me thonë një gjonë negative për procesin që shkajke, sa që me morë vetën. Edhe këta shumë e kanë posë një faraporti me mu që, okej, ti din në regulli. E mu më pengëna ja, se një serial, një produkt artistik nuk e bon 1%. Është ekipa që duhet me kontributë së cili. E që e kom probleme që gjdo fjole e mja, një farfor me ishë, si dhe mësë në epizodat dhe para, ka qenë si, okej, në regull, një farë amini për... Po, onë jam asë tipi që kam qef edhe mendimin e se cilit aktor, nështë edhe të pjesës tjetër të ekipëm me marë dhe vish ideja është me dalë të skena mirë. Kështë që në fillim e kom pasit problem, asë ne e kanë kuptu punën, procesin edhe janë angazhu krejt në ide. Kure kom ri që ato që krejt i kanë këti syt në ide, në qatë skenë që është po dojnë me realizu, këmë dhe mes tash jemi në regullë. Tash jemi në regullë. Po kjo që e tha Alboni, kjo e vërtetoj atë se vërtet, edhe që që e Albonit ndaj se cilët tek e tek, po në përgjësi e ka formu një frym që se cili e kemi ndihmu njën e tjetën, se cili kemi qenë energjia ose emocioni i partneri. Sa mirë tha që e pas ka shpërndosh për shërë, që në plakun, që në shpër shohet plakun. Kumaj plak, po ku, u plak si une. U plak si ju. U plak si une, dhej. Edhe më ka përcevshë. Kështu që, do të, e kemi plësu jo në tjetërin në këtë frym cilën kemi punu. Labi, përndryshe, Labi, djali i Sokolit në rol, në rolin e burimit, që shpërni është në këtë ekip, është roli parë për ty, po më doko që i kaluë dhe ti që shtu në ndjenja dhe në faza interesantë dhe gjatë këtë serialit se këna pas moment kër këtë ekipa ka qajtë, dhe më thonë, ka pas skena ku na edhim që është serial, është film, po i kanë kapë qa shumë emocionet dhe kanë fillu me kajtë nështë dhe kameramantë dhe këtë aktuartë dhe njerës që i në kanë prane shumë se gjirimit. Që shkaluëve? Realisht për mu ka qenë një eksperiencë total krejt ndryshe, se në vi prej pushës baletit, edhe për mu ka qenë, kisha më thonë, nështë ta ma sfiduse, me pas tekstin e mu balafachu me krejt këtë pushë që e këna po, po falë, do më thonë, ekipës, përkushtimit të madhë që e kemi pas të fillu prej Albanit, e pa diskutim me bacin avne e gjithë, që do më thonë, kemi marë për kraje shumë të madhe dhe e kemi suportu njën e tjetërin, edhe po bësej që kanë qëto rezultatet edhe ja kemi arritë. Okej, Trim, që shoshtë me lujt një djallë ju për të mirë në serial? Do më thonë, ju një ekipa e gjemës edhe ekip që bojnë ju punë mira në sheherë. Do më thonë, keni shku dhe në pikën sa keni këtë në pukë dhe thmi. E që shishtë ta shkja jetë reale me ato të filmit? Faleminderit, për mu është konë për herë parë me morë pjesë me një serial t'il, edhe jo më afru shumë me ekipën, për shumë dhe në jem ekip me Eqen, ku e pës shpesh herjec që kjo që shka më bo që kjo, ashtu dhe me Albonin, të ndodhë kem pik off edhe jashta, me lu rolin e një djallit t'kesh, që rëmbën fmi në një varforme, për sy është interesant, unë isha me familjen them, edhe po njësë në drejt një makines, ku unë e kisha me hypë me fmijit e mi, edhe në ndërku pesho një fmijit vogël, filloj të qojt, edhe shkoj u struk, pra nanës vetë. Edhe më nejo një me jetë, edhe shka ndodhe, o mam, qërë kjo tash ka me morë, ka me mështin, ka me edhe nësë kam ju, po më juve, dhe shkë, ojo, o që tash ka. A the për i dora ati e kim. Êshtë një pjesë interesant, ku unë isha televiz për herë pore që ndodhe, isha televiz me makinë, po nale me shokë, me morë, me pi, diqka.
edhe për më abonjoni, e më falë, tha, aboni foto. Edhe, adim, për çka? Unë nove leone, ju, ishë përjnëta që unë kishëm një kanktare, ofër vetit, dhe bëja bëj, hej, kalip me dollë foto, kjo, djoli me ti. Po. Ju, tha, ti dhe që e luna të rullin, se okay. Rullin ona, zha, po urna. Po, dy. Për mu ishë interesant, ajo. Dorella, a ke pas problem me mësu tekstin? Hiq? Jo. Hiq? Shumë letë, akon. Shumë letë? Për mu po. Mm-hmm. Tash e për dio, në tash... Nuk po ki problem me tekst. Shumë letë. Edhe ka njerë të ka banu teksti, po... Ska më thonë, presionin matë madhe, ko pasë shpi kuma teksti. Jo, ka herë për gjithë. Kuma teksti, kuma gjith. Teksti. Dhe më thonë, këta dy, që i kam këtu ofër, që kanë i nkonë edhe, nështë edhe bardës të roleve kryesore, në këtu dhe të pjesë të para, këta dy kam bo kështu presion të mirë, ma këtë kuën. Kuma, kjo në shpi, kjo jashtë. Dhe më thonë, ku shkoj shanë shpi, une, po sigurisht. Ky jashtë me telefon edhe të pikafe, ku shkuesha në shpi, Dorella, mandi unë e bojsha presionin të Alboni, edhe që shtu zingjir, një farë zingjiri, kështu, një shpërndomi e lezetshme, e lezetshme. Për me ka pos moment kër gjeru deri në 4-5 orë, që tha Elmona, po ekipa u konë, e ka dosh të jalin, edhe besoj që pjesë tjera që kanë me fillu tash për javës tash me mu transmitu dhe mu realizu, ndoshta kanë me pos pak më të lehtë se ekipa është bërë pak homogjen, do të thonë janë afruar pak me zveti dhe s'kam në pas probleme çfarë në kon të pjesës së parë, 2, 3, 4. Eç, çysh ish ndjenja me rëmbi fëmi? Po realisht kur je vet prind, a vetëm po. E ke ndjenja me rëmbi fëmi është shumë e keqe, edhe ndër çmo presionin psiqik që kum pas për me lut rolin, e kum pas bisedat me Dorelën gjithmonë. Hm. Se është shumë problem me qitë vetën në pozitë. Në atë nivel? Po, më gjatorë u lushtrelle dhe ju mundu me dha maksimumin. Si do mas ke skena fundit e epizodës fundit, që është me mësusën, që tha ati, ku ju më këthyk ne dhe ku pa të kajt kjo... Elevonë, se për po. Gruja jo të po. Kajt të kajt, tani aty të qysh unita shumë keqë. Fajtorë? Po, unita të qysh thash, hej, adin në gjirim i ba me kajt, kajt ta njerëz, sepse për me, roli si roli u dashtë muqartë, me dalë për i vetë vetë shumë. Ma, bukër asaj pjesë ka qenë trime, që kur është gjirua jo pjesë, do me thonë, duke i ftyra që ishte tromak, totalisht kishte dalë për i roli dhe ishte t'i u dhim të rella në atë momente. Ama, po... Kështu që nështë një farmyre dhe mund ka kajtë zemrë në atë momente, po me gjatë të shikina profesion edhe unë kam dëshirë me lutë, me realizu roli sa më një që më. Dhe në këtë rast me që është rol negativ, sa ma negativ që dalë, bësej që është ma mirë për serialin. Po, po, sa ma i pështër që delë, në më thonë në këtë venë, sa ma i keqë që je, ma i mirë më është. A vëni? E kundër ta. Sa ma karakterin e nëzërë që fare kërkohet, do të? A i së mund me nëzërë karakteri... Gjemës. I gjemës, nuk mund me dollë... Burri mirë, që do në bleshni. Që do në shkip lullit, do në qikolota për fëmijët. Sigurisht. E kështu që për me arritat të karakter, ajo është të muqur një mesaj të publiku, se njështë të tilë jënë kështu. Po. Njështë të kështu jënë kështu. Ju me duke, po me sjelje, me... Do të ajo është sukses. Për shumë me morë i notin e publikut, i notin e sinqert. Njështë e sinqert, ajo është sukses i... personazhit. Dorella, kena po shpesh të qajt në serial. A ke qajt pëj tekstit, pëj skenarit, a pëj lojës, a pëj frigës? A i tut në herë në serial? Jo, kërë, se e kom njufë kështu. Bashë të njërës që shënë. Okej, nuk kom atë pashtër për i me, babë, se mo t'jen gjohë në këto. Mo t'jen gjohë, babë. Ke qajt pëj skenarit? Do më thonë në qofë se në skenar ka shkrujt. Njërzurët, në të shumë. Po, emocionën normale. Shumë mirë. Bravo. Alban, prej javës tashme, rruga re, dita re, na fake re. Fillon se jale mu të transmitu prej të djeles ardhshme, jo mas nesër, po mas nesër një javë, që i bjen me datë tashë mëj me koni gabum, se kam kalendari në ofër, po që ka presim? Që ka me pasë? Shpëtim sezoni ka lumë, ka prejkë disa tema shumë ndishme, që kanë qenë bërimi i fabeles, i skenarët që e kemi bogati për gjirim. Në kanë betë edhe shumë tema tjera me prejkë në kësë qështëni tonë. Të lemishtë më ka orë dishka interesant se komendit që janë konë në për, që do mështë në për rritët sociale,
qashtë shumë i ka prejkë, so që kanë menu që është ngjarje vërtit. Edhe, këmë thonë, unë e di që ata shikust i kanë... Mos t'i bjen kjo që keni lujt qashtë mirë, jo sa më duk... Kjo t'i bjen fix qashtu. Do me thonë, kemi post raste me Elvanën në personal, në rolin e Rebekës që në mas epizodes 2-3 të ardhe dhe më ka e poshtë në gjende shumë t'keqe, tha nuk jam i e shka, tha a i ke po komente që po thujnë gjithë shka për mu. Ata janë të e përqesh edhe të e... Rebekën, ju e lëmë. Rebekën, adin, edhe... Kje shumë interesant se ka rritë mesajë i fuqishëm. Mm-hmm. Më thonë, prej krejtë serialit, personajë ma negativ është Rebeka. Oshtë i në dërtu. Tash, kjo kështu si njëri është shumë e mirë. Edhe është Kosovar, duj! Shumë e burë. Kosovar, duj! Se... Keni prish punë se... Tash, ku që dëlloj njohi që kam pas pytja parë se mos ma qetë babën për shpije ka qenë. Ndërko kam qenë komplet e kundër ta. Preventiva parë. Unë jam një mirë që kemi rrimë bashkë se se cilin personaj me që në nivelin e duhur që ka qenë si kërkisë. Qashtu edhe të e shërimi për shambull me Gjemen, në fillem kërë kemi diskutu rullin, ka qenë maj butë, po gjithmonë të kërku, kemi pru edhe ka kriju një farë trishtimi të audienca, edhe kemi mri, është të qëllimshme, pash e shërimi. E dim që sa është i butë, po edhe kom rreziku, po onë mënej që ashtu që personazhet negative nuk duhet me gjithë vishë për shkak të aktorit që mundet me mri, po pse mos mja besu dhe diku që mundet me mri, që jo me shku në përshtatje, i në gjasan që ati një rrezik shumë mëve. Nuk funksionan ashtu. Për ndryshe ka qenë edhe personazhi i Lobit, shumë interesant se Lobi ka pos pun me produktet... Një djali i urtin, atyres të urt, me pas punë, me problemet familjes. Jo në ekran. Tashtë kjo edhe dalën shumë. Edhe me Lobin, për shemë, kom pas qef me pas që atë djalin që ka probleme shumë, që nuk din as më sil, as me gru, as me bob, as me qik, as me vla, as me kërkane dhe kemi mri. Dhe më thonë, mesajet që kanë ardhë prej njerëzve, mesajet të sinqerta, roli tina është 100%. Qashtu edhe me trimin, për shemë, trimin e kemi pas, në mes të ati të rrezikshmit që është ofër, po një farë forme provën mu largu për ti se është që shefi vetë, busi vetë ka kalu çdo limit. Është e gabushme. Për të Avniu ka qenë personazh shumë i mirë, ndihshëm, edhe është personazh i hekav. Është personazh i hekav, saqë njerëzit janë lidhë shumë gusht me to. Do të thonë se cili e ka po një print vetin me imaginatë si kur shka nëse t'i shkon që kjo boba jem, ose si kur shka t'i shkon gjyshë jem, ose edhe roli tina është fantastik në serialin Nona. Qashtu është edhe mësusja, me mësusin e kemi pas të shtirë se onë një edhe personalisht kështu është pak ma temperamentet të mësusja u kërkoj ke më lujtë shumë e butë, edhe kur i kom pak komendit edhe njerës kanë thonë okej, po duke si mësusi. Si mësusi e geografisë, të dbuta që janë të këtu, geografisë e dbuta, krejt. Matematikë nuk konë është... Të sezonit dytë kanë më hapë shumë tema tjera, me qender kryesore që të personajit kryesore, tonës, do të botë një shpëndamje. Do të botë një eksplodem i personajit kështë në për vise, edhe shpesojmë që edhe skenaristat e ri që janë ofru tash në ekip të punojnë ma shumë, ta hapin imaginatën edhe të kena një punë shumë mirë. Për pjesën e regjis, do të avojmë maksimumin. Flasim, po, flasim. Po, do është të me thonë, diçka, Irza? Ti ishta me repliku profan. Vetë tha që aktorët duhet të paktën mos me i gjyku se që shdukën, të paktën ju me marë një njëri serios, okej, lunë seriosin, të faktën në këtë transformu për një njërit egoes në është ta me quit, temperament, më një mësuset mirë. Faktik është... Apo vaj kam e replikua? Se dita që banë, se dita është zanallë. Okej. Disha me cek edhe një pjesë është shumë për ti që mësusja lirë me jërëzën është një dalem shumë i madhë. Faktik është unë e pranoj edhe vetë që jam një person që i marë gjonat pak ma avashë se që duhet me umorë. Pe përkesh i vetëm, para se me më përkesh dikush. Edhe, e kumë bo një punë shumë të modhe, thjeshtë, se
përnime me transformu vetën edhe me u balafaqu me një tekst, me u mishnu me një karakter si Lira. Për mu, si erë, si karakter u konë gogja pështirë, po të e falemderu profesorin Alban, edhe komplet stafin, aktor, të fillu prej Avni Hotit. Moskina i provejmë ma frekë se këgja shumë ti me Elvone, me falendonim profesorin Alban. A ju për po? Kur sa fati provejmë me tash në brill, a fati prillit. A fati prillit, a? Apo mësojnë Alban? Nuk pja jap mikrofonin. Okej. Nëse më leja një veqë... Pa tjetër. Hajde, se bësi e femën për da për përsi. Nëse nga pytesh për tim. Këtë të kjo tim disha me dalë dhe unë, se unë para se me ardhë Kosovë kam pas aktivitete me aktrim, kam ndjek edhe kurse para fakultetit, po me plot zemër mund të them që që të loj dhuntije, apo që të loj teknike, apo profesionalizmi që kam të regu në serial, e gjitha është vetëm për shkak të profesorit Alban, i cili ka qenë, e kemi profesor në disa lëndë, po e kemi pasur në aktrim në ekran, kështu që do e kisha konsideru veten më shumë fat, që e kam pasur profesor se ndryshe nuk do kisha realizuar atë që kam realizuar në këtë serial. Okej. Okay. Kështu që falënderimi më i madh për ne shkon te profesori Alban se çdo lloj gjëje ose kushdo që të bëhem të ardhme, rrënjët janë te Albani. Prof. Po et, po ki rrojti. Po. Thell janë rajtë të mija. Ja, të ishtë me të tani harrej me cekë edhe mjetë marak. Pjesë ekipës të unë i kena dhe gjithë të apuntur të unë që kemi këtu, sa që janë të gjiru. Të fillu prej fites, fitim sa qipit, është pjesë ekipës, donatit edhe donartit, që gjithë javë nga tre emnat, po mirë, emnat javdi, po kështu së ditë cilë është donatit edhe donartit, cimi që është një organizator shumë mirë, prapë edhe nisi që nga pasonë të hëtë, dhe ishtë mi përshëndit këta ju dua. Okej, e që akshe posë qef me konë si Gjema, për një me kështu? A, jo kur. Ju? Ja, realisht ju, se këta folin se cili për vetë vetën edhe tani për rolin. Na e dim, është reale aja që nuk jam aji që jam në rol. S'kështë posë qef me konë? Ju, jo kur një. Nështë kjo pjesë e rolit dikun është thellë në mërana mëje. Jo, jo. Por që delvish në rëllë. Jo, e këmë di që i pashtër pak, po den që shkallë, den që shkallë, nuk e kësha mesu. Në shfaqë që diplomës. Mosu lirë fërë, Ja, a për një thosh dikur një pjesë, dikur në atje fellë, qëre? Ja, regjisor... Po thua, pjesën që... Regjisori i mirë e nxerat pjesë, të një aktor. Në shfaqë që diplomës e kam pas në rëllë të prokurorit me lujtë dramën e Avni Rusemit e kemi pas, edhe ka qenë Spirodoni regjisor. Edhe lezim provat lezimit nga 2 javë, 3 edhe dikur tha ti kemi lut prokurorin. Edhe i thash po profesor bes jam ka natyrën ka i prokurori, se po vesh personazh negativ edhe ai. Tha vetëm te ti pesh prokurori. Edhe për nime ka nxerra të rol të prokurorit shumë mirë në atë shfaqje. Ato ne kupon një element që te oni me kanë regjisori mirë si Spirodoni dhe Albani e nxerrin një rol. Okej. Okay. Lira ki qef me kon njët edhe përdisme që është roli? Në disa raste. Në disa raste. Okej. Okay. Si Lira komplet, si një mësuse që është cekë dhe të seriali, jo, me të jo. Drejten. Mm-hmm. Jo qatë, në pak, jo qatë shumë tolerante. Okej. Okay. Elvona, a kështë pas qef me konë si roli? Tani për Rebekën, unë nuk e di se si e ka imaginu Albani vetë, tamam. Ti e ki po që është roli, a kështë posë e më konë qajo... Po, unë jam mundu me plasu pak Rebekën edhe si që më kanë di e shpirti, mu si e kam posë i personar, se në fakt Rebeka është një person shumë negativ, po jo plotësisht, ka do gjyra që i ka të mira, për shemë do kisha thonë për raportin që ka posë me burimin për mërzitjen për shkak që s'ka punu ose që s'është mundu për familje, do isha dakord. Mm-hmm. Me qenë, unë s'do kisha qenë t'il, po që tërstisht si Rebeka, absolutisht jo, nuk do kisha qenë aj që e vrajsht, mm-hmm. se Rebeka është shumë e vrajsht. Okay. Edhe mja përzo babën, absolutisht jo, pa shumë e mjetë kishë pështu mbëj pëse ta ma puna. Dorella, a kishë pas qef ti me konë, ose me pas fmi tjerë shqiptarë ose të botës që është fatin që ka ona në serial? Jo, nuk isha po të qafë dhe... Okej. Okay. Isha po të qafë që kitë më konë të lumëtër. A ona është e ty e pa lumëtër, është jetime, është vajzë e...
me gjyshin ka me tash me ajin nga bi burgut. Okej, ku ne kishe falendëru ti? Apo ve që shë falendëru profesorin, dy studentët? Apo ne kishe falendëru momin edhe motrën shumë. Momin edhe motrën shumë, okej. Bravo. Okej. Se gjithë kur kom posë nevojën kone ofër meje, nuk kanë imu për zë sanë. Bravo. Perfekt. A kështë posë që me posë jetën si në rol? Në disa situata, po, në disa jo. Në cilat po, për shambull? Me ta qitë bafën me shpije në nusë. Në raportin, për shambull, burimi që ka me që është i përkushtun për familje, për vlaun, për babën, është i pa diskutushëm, sigurisht, po, jo, se shumë probleme burimi. Edhe njerëzit që më tako ishë në rrugë, o, burim, a përime që të probleme, jo. Shumë probleme të uatë. Realisht, është si që keshtë shumë ingarku me ndodhi, me storje, me ngjarje, ndryshme, shumë dramë. Do këtë që ka përritu për një mes edhe flëkti ka hje. Flëkti ka përshka këtë rolin që ka me vëllu tash. Mësë përletohen edhe problemet. Trim, a kishe mujtë me përbalu jetën e rolle, sikur në serial? Për besë, jo. Jo, i lepështë i jemë lashtë. Mërëna serialit jemë gjatë gjithë kohës në levizje, në vëzhgim, me rëmby, mësusën, anën, kam të lashe me labin, sa është vojzë ati një valkor me, sa është sahër delë, adin, apo më gjundi ko shakën, kom e shku me gjujtë, ose diqka në gjashëm për ndryshë, është shumë problematike, një jetë e tilë, gangstere. Shkojna me, do po me të serialit, dhe këthejmë në pjesën e dytë e këti emisioni, bashkë me aktor të serialit, anat që e thamë në fillim kë serial, do të fillon një avanashme, dhe besoj që ka mu pëlqy, sikur që është pëlqy në edhe pjesë e parat, e duashëm. Agnes! Gjëngjëpik! Për gjumë tani. Po do me najtë edhe pak. Po shikë sa ka shkora, t'lutem. Anjez, qika, shko se është koha për me plejnë. Shko. Shko se Agjimbek këtu e ki gjithë. Hajë, po gjithë. Hajë, zemë. Shko flej, mu flej shumë, që unë isem me gjithë. Po në gjona erdhëm. Gjithë. Gjithë? A, shumë mirë. Ate atë cili këna më që ma erdhë, këna me pëtu kushtin për një kërkesë. Ok? Jemi këthim pjesën e dytë të këti emisioni bashkë me aktor të serialit Ana, serialit cili po mënoj kërë fillu, ju me që ka besim që ka mu kërku dhe mu pëlqy që ka shumë për republikët, po thamë shumë sinqerisht, amnesë se kërë kemi fillu,
me krejt ekipën tonë kemi menuar që ka më shku, po me pasi sukses për 10 pjesë është goxha vështirë. Kështu që unë do më falënderoj juve që jeni këtu dhe janë 20-30 që nuk janë këtu para kamera, po janë normalisht gjithmonë pjesa që kryen punën më të madhe që nuk shihen. Ata janë stafi madh i Kosovë Shovë dhe bashkëpunëtorët tonë që i kemi në shtëpi, Imagine Film ose Onima Media, erkonin bashkë me atë ekipën e vetë, dhe i pamë këtë sekuenca, do më thonë, lidhjen tone me mesën. Si çdo gjë që lidhet me mesën, do më thonë, ju dy keni pasë një lidhje shumë të fortë. Në serial që edhe për kundër problemet që keni pasë në serial, do më thonë, reja me djalin që ty kushtimisht tu ka kurzu me shku në fshat, ti këtë dash që vajzën edhe djalin edhe rejn, mi pa mirë, i tërhek, pa zhurëm, do më thonë, ndohë dhe ditën reale. Ato situata është prekse dhe është ndishme, e kanë krijuar këtë që këshmeri për cilën po flasim. Po. Do të, për me plesu dhe me vërtetu këtë që e the që jënë të e kërku shikus, vetë jënë ata që po kërku, në po të rastin para një ave isha në Gjermani. Në Gjermani. Edhe atje patë njerë që takova që kërku në pse s'po luhet, a do të vazhdoj edhe raportet çfarë i kem, kanë pyet, a janë këtu raportet reale, a ka diçka? Jo, raportet njerëzore po, ama reale kjo situatë të krijuar nga imagjinata. Edhe, po është edhe një diçka që rallë më kanë ndodhë, ma thosh i kust, të personajët e mija, se jenë mësu ma shumë ku pasë personajët të humorit ose komike. Komedis. Komedis, se ato mu kanë aflu, ma shumë unë i këmë lujtë. Jo, e humë pojtë e bërton ma shpejt. Po, tu ishte të une, edhe mu si aktor më ka qitë para një sfide, një transformim krejt tjetër, e si do mos. Së kulli, kur është në gjendjen e rand emotive, plët emocione, kur ishtë lijuet krejtë dhe kalon. Ato e këshin pritë shumë mirë publiku dhe ato më kanë pritë shumë njërës. Për mu ka qenë një sfidë, po që me mendimet ose fjallët e tjere që mi kanë thonë, e kisha te kalu. Ndihem mirë, pra që e kom te kalu. Sigurisht. Këtë sfid, s'po e përmeni kur që i ka faj, po, po aty është fajtori. Aty është fajtori është. Që mi ka qitë një... Një sfid, ka gjatë modhe, e ku po se dhune, e pa të rekoj drejt, me angazhimin e Doreles në serial, une edhe kom po së shtire dhe tonë ku hën një më rezervu edhe kur s'kom thonë diqka që është vajza jem se të nga shqiptarë do më thonë është dhvonë po. Si ti kishë mundësit me dalë në televizor, dil. Po po më doke që Dorela e ka kalu, do më thonë, e ka njof njerëzit, ju si vajza jeme, po... Vetë po më jasoj të regonë që është një angel. Shtin me e dorë. Alban, a ka kalu ato qika e Filonit, qika e Filonës, qika e Atina, qika e Këtina, se të na është fillimisht... një pa të kryu një falë, të ardhite hajtë ka mundësi me dole të delë. Po, fillimisht na nuk e kemi njës me ati denë që është qika e Filonit. Po, unë i më rezervu, nuk u pasë problem se ato e ku pasë shtirë me... Ato ashtë që kemi pasë në diskutema, dhe na jemi në përcaktu me pasë një personaj, një vajzës dëvogë, edhe kër e kom pane Dorelen me diso pytje, me diso shemboj se a mundet me bëhë, se nëse s'kish mujt kisha thonë ju është vetëm... Sigurisht, unë vetë nuk shë adosht me... Nuk mujna me bëhë asje favore për shka këtë asoj që është qika jute. Sigurisht. Po, në epizodën e parë dhe dytë, normal që ka qenë për mu, apo mundet Dorela me përbalu setin e gjirimit, ju talentin që kje ka, se është punë shumë e lodhshme. Na në epizodin e 6-7 e kemi pas pak edhe një problem me Dorelen për shkak të kohës që u të pru shumë, sa që qika nuk u një mirë. Qasoj nuk u në pas frikë, që është fëmi. është fëmi edhe ka pas shumë emocione në kuptimin që prej dëshirët që me bo. Do me thonë, nuk u në vetë një aktore që gjithë ka lip kur është gjirimi edhe sa kena, a kena me bo mirë, adhen i ka te kalu gjitha ato që ju nuk u në prit prej një fëmije. Pavarësisht sinceritetit edhe asoj thjeshtësi se qysh një fëmi merë informacionet për i regjisorit. Unë shpesh tam me konë fëmija pak një talentum i logjikshëm, është ma letë me punu se somë një aktor profesionist në këtë rast që është Eqiremi. Se Eqiremi e konë një bagazh edhe mundet me tjo propozime që ka njerë me nënë që janë të mira, po në finalizim del jo mirë, pa qëllim. Në më thonë pa idejnë që me bodi shka kesh. Te Dorela o konë shumë e mirë, që i ka posë
po kon shumë e qartë, domethënë çka do të shikum thon kjo veç e ka të kalu. Te emocionet që janë kotë të thella ose emocionet që janë të larta, siç është e çajtura ose e bërtitura, aty janë kon pak sfida për mua se shpesh kur e kum shkruaj din fort mirë të kum shkruaj best kum thon a guxej më shkruaj stop për dorelën se ti e ke fëmijë mësh me një famonë, a mund të më mrri. Edhe ti e ke pas të rezervuar ato që ke thon ndoshta e mrrin se di që e mrrin mirë që se mrrin, s'kam çfarë të bëj. Kum rrezikuar kum shkruaj. Kur e kemi diskutuar në provë me dorelën, kjo ças shpejt e ka po. Saqë edhe skenat që kur kjo ka çojt ose ka pas emocione të larta kështu vokale, është dubli parë. A dhe s'ka pas nevoj me po dublin e dytë me kërku. Sikur të dë, se sot po thamë. Sikur të dë. Ne spekshyre kërkon. Vojza është, definitivisht është me një potencial shumë të mirë të krimtarisë personale që e ka, edhe është mirë që ju ka fru një rol i tillë, pa marë për asysh se cilë kanë qenë faktur pëse kjo është këtë. Unë e besoj që kjo është shumë shpejt, ka me pas mundësi me lujtë edhe në për projekte tjera, kur na nuk jem asë njën e prej neve, edhe kanë me pas me vlerësu edhe në përkënd vështrime ndryshme. Për ndryshe, falimderi shumë dërrejt, edhe tash në sezonin tjetër kena me pas punë shumë a shumë me ty, po tash e ka bo një eksperiencë, kështu që kena me pas shumë. Ata në shpim thanë mu, ku për neve kemë një, u bom tash me dy. Do më thonë me dy kështu... Fika shpis. Orë mu morë me këza notin të unë. Sa për sinceritet të shikuzve, Dorela ka posë ankisa shumë në producentit. Po. Në këtë rast ka qenë baba i... Në vërtet. I soj. Po, Dorela ka posë ankisa të... Nuk ja ka një që... Në producentin po. Të shpëtimi, ja? Kjo është të rejnë nuk i kuptën, për shemëll nëse hargjitën batarijat e kamerës. Hargjohën, aja batarijë është, për mu hargjohë është. Edhe, kur unë vetë kje, që ka po bëhet, aden, i thësha, shpëtimi ko fojët. E retë, si e mamot, që ka po bëhet, zotë i din. Unë nuk kisha pas, që ka me thoma shumë, edhe për mu është konë, që tha e që me lujtë kontra, dhe me thonë prej punëve tona të përjavshme të emisionit me dalë me një serial, po kjo konë dëshira e këtë ekipës, mas pak të punët të këmë bëhone. Dhe me thonë, unës këmë bëhë bashkur gjo, kështu që këtë punën e ka kry që kjo ekip që e kemë përpora, edhe thash më haja dhja 20-30 që janë blopa kamerave, pi falendroj tonëve, se cilin veç e veç, për punën që keni bëhë, për kushtimin për seriali, ishola, mërë zot, kjo serial, imrin, që ka konë një 100 vitrinë, ta shakonë një që kur halo së kry për më do këtë, aja halo i ka 12.000 pjesë, unë e këmë pas kënë cime punu me juve, dhe pse se cilin për juve një, edhe ma herë, dikur ma frikë, thujem na. Të mromin e kënë gjovë dojë. Po, të mromin, që, të mromin dojën, a belin, të mromin dojën. Na i minion në distanzë, po kështu... Po, offer, offer, nuk e na punu kur bashkë, këmë pas një mision ma herët, një intervjist, po, si është një intervjist. Kështu që për në me falenderit se cilit për juve që keni dhe kontribut këtë serial, ju shkuf morë sezona 2, ishim që unë kom ka dal-dale edhe Dorela, ishim që unë kom... Unë e thash edhe në fillim që mas pak ti punë këmë bo, kështu që ju keni pas barë në kërësore, ju keni dalë para kamera, është që rëzat që në këtë pjesë nuk këmë dalë, në përse që të dalë, se e kësha prish, të thokesh. Dorela, po thu, marketing shimi në tjetërën pjesë, ku du që tje? Hajde, 3, 2, 1. Marketing. Bravo. Bravo.